Vettingu i noterve ka rikthyer në Komisionin e Ligjeve debatet e vjetra publike me opozitës dhe majorancës. Deputeti Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, ka akuzuar Ministrinë e Drejtësisë për korrupsion zgjedhor, duke e cilësuar atë si të papërshtatshëm për të kaluar në sitën integritetin e noterve. Nuk është vetë Ministri i Drejtësisë, nuk është verifikuar nëse ka apo jo kontakte papërshtatshme me krimin organizuar. Dhe besueshmërinë time si deputet në radhë parë, por dhe si ministër, sigurisht që kam folur tre mandate radhazi zgjedhësit. Partia Demokratike beson se ky proces nuk do ta pastrojë noterin, pasi sipas njerëzit e lidhur me qeverin nuk do të pengohen. Dhe nëse një kandidat për deputet, për për noter, ka kontakt me Ymer Lalin për shembull, ti e kalon apo nuk e kalon? Unë për shembull besoj që zoti Bardhi si ministër drejtësie qeverinë e përkohshme është nisur nga qëllime të mira kur defishoi tarifat e përmbarimit privat për qytetarët. 3.2 milion metra katror ndërtim bëjmë Tiranës me firmën e kryetarit bashkisë. 1.6 miliard euro të pastruara 3 vitet e fundit. 150 firma ndërtimi me 100 mijë lekë buxhet. Me 100 mijë lekë buxhet të vjetra. Partia Socialiste vetëm me votat e saj kaloi në Komisionin e Ligjeve projekt ligjin për noterin, e cila sipas Ministrisë së Drejtësisë synon të kalojë në veting për integritetin dhe besueshmërinë e noterve si një mënyrë për të parandaluar transaksionet e parave të pista.